Uite ce. Te-ai. Carta astrologică. Не пропад, бывает, третий, четвертый путь, как мы поплавили. Сегога, кога има путь, дождь наши бие? Бие, смо, где катастрофа. То дуать ова? Па нема, кај ниде водава, да не, дидо, кај имаше жита, немаше поплава. Имаше канал порано, го затворија дидот, ни направија брана, ни направија сега езеро. Znači, ušte dva, tri puta vaće i kuća da živi padne. Katastrofa. Celo, cel podrum. Ene, gledaj do prevede. Znači, okolo metru i pol voda unutra. I dvorot, i sve. Džabe. Šte golema ima. Sve što beše u podrum i, ene, gledajte, frižiderite je. Ledomat, frižideri za duboko. Sve to beše u voda, sve plijaš. Po do ta e ka thirr shlepin shoku, vita marse nuk ndezet nga uji. A ku ndezet? Të pjesta? Bashk tu. Fatke si ishte kina siguru shtëpijat në përpodrume në mos në hinë ujti, na vin kajtë tonë pika 1-6-6 udhës kurtishit, udhës reqicës të poshka Ivan Pazari, këndim ato në lagje 1-7-di, këndim ato në është kjo është është më grope në mbushot, gjithmonë e kena patë këtë problem me dekada, pre kohën e Sadijës, kohën e Teutës, kohën e Bilalit, intervenime kena bënë, gjithmonë kur ka vërshime, masa nuk ka. Në që fëse bje shi prap do bëtë njëta? Nëse bje shi e njëta dhe bëtë, e njëta si dhe bëtë. Kjo ka konkret tu në mbushët. Kapacitet? Kjo kanalizacim nuk ka kapacitet. Nuk ka kapacitet se mbushët e gjeqe. Pre e ndi vejnë ujti krejtë këndi. Krejtë nuk ka një ujti në përshfija. Edhe kanë tu grumulluat ujti krejtë. Damet shetë se janë konsiderueshme në për të shtëpit ku ka depërtuar uj. Dhe kjo si rezultati tem pa tjetër qëshirave të rëmbishëm, por edhe disa projekteve të cilat nuk janë realizuar konform standardeve, që nënkupton se kanalizimet atmosferike nuk kanë qenë të realizuara në bazë të asaj që e kërkon standardi. Shemi në koordinim, do të thirim edhe shtabin e krizët, shohim të bashkojmë forcët edhe që sa më shpejt edhe më mirë të intervenojmë dhe të sanojmë problem. Vetë situata në teren të regon që komuna as pak nuk ka qene përgatitur për këshu situata. Fillimisht edhe njerë themë, më thonë, situatat janë të konstatuara shumë herët nga UNDP veçanërisht sa i përket atë kanalizimit atmosferik, por nuk është intervenuar.